Në më avete. Cili është profesioni jo? Unë me profesion jam ndërmarrës. Edhe ndërmarrës i bjen, ose si për marrës, businessman. Edhe realisht si çdo profesion tjetër, mundesh më bo ndërmarrës edhe pa shkollë. Siç mundesh më bo edhe mjek pa shkollë, mjek popullor, mundesh më bo politikan pa shkollë, se kina pëllatë asë. Mjekun pa shkollë, kjo kje e bukur shumë. Mjekun pa shkollë, edhe din me ta arrestu. Politikanin pa shkollë, jo. Jo, që fartë. Jo, e kam fjallin, për shumë profesionë, mund është me marë atë profesion, atë zanat, edhe pa shku në shkollë. Të më thonë, tu e për cjellë dikend, tu bo praktikë dikun, e njëjtë është edhe me biznesin. Unë e thamë shpesh që, shembul, për para, mjekësia ka qenë shumë ma e zhvillu me se shkenca, mjekësia populore. Po. Edhe tash është e kundër, ta se mjekësia populore nuk mundet me bo operacion në zemën të hapën. Jo, nuk mundet. Edhe, shkenca, tash ta qëtë zemën në tavolin, punon, është e mrena, e kep, ditën e mirë. Edhe biznes, unë i kam agjallartë për shemull, që janë në Argjentari prej vitit 1965. Do më thonë që 55 vjetë me Argjentari, edhe me përpunim, me prodhem, do më thonë, edhe me dyqan me pakitë. Dyqanën e kanë qelë 1969. Edhe prej viteve 90 edhe me shumicë. Edhe ju thëjsham, jo që ka keni mri, është për mrekulli. Mirë, po, i kene mshu një vartë tavonit kështë të qelqit me kryje dhe qaqë, e për me shku shumë manalt, të më thonë, duhet me kryj shkoll për me thyqat gjomin. Edhe agja i vogël, që i ka një 51 vjetë a 2 qështu, Adnani. Agja i vogël ku ka gati në gjenerat me ty. Po, në fakt, me djollin e agjës i kanë 50 në mjetë. Agja me gjyshin... Shok ngusht janë gonë.